Juristi Krashnik Spajut deklaron se marrveshja mes Ramës dhe Melonit për emigrantët afrikan nuk ka për të realizuar, pasi sipas tij ka për të bërë pengesë Bashkimi Evropian. Ai thotë se nëse emigrantët afrikan që kërkojnë azil në Itali sillen në Shqipëri, atyre u shkelen të drejtat themelore të njerëzit, gjë që nuk kanë për ta lejuar gjykatat e Bashkimit Evropian.